Para pak orësh dëgjova për një situatë që realisht të vë në siklet të jashtëzakonshëm. Një sekretare e përgjithshme që kapet në flagrancë duke marrë lekë. Si mund ndodhë? Natyrisht që ana e si thua që ana e pëlqyeshme e kësaj medalje është që kapet një person i cili është i padenjë për të qëndruar në një zyrë shteti. Dhe unë uroj që të ketë sa më shumë të tilla, por ama mund të uroj që sa më shumë të tillë njerëz të bëjnë gjëra të tilla. Sepse është realisht diçka e rëndë. Dhe mungesa e sensit të patriotizmit, mungesa e sensit të detyrës, mungesa e sensit të etikës në pikën që në një detyrë të rëndësishme të biesh në këtë lloj niveli është realisht e tmerrshme.